Subhanahu wa ta'ala i takon për qofë të gjithë falandatët dhe falendërimet. Ata falendëroj dhe vetëm nga ndihmë dhe falje kërkoj. Ata që Allahu udhëzon në rrugë të drejtë askush nuk mund ta devijoj. Dërsa ai i cili është i devijuar përveç Allahut fuqiplot askush nuk mund ta udhëzoj. Përshëndetje të ladatat e Zotit fuqiplot, qofshin mbi të dërguarin e tim, mbi mëshirën e mbar njerëzimit, mbi mësuesin tonë dhe të dashurin tonë, mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët dhe të gjithë besimtarët të cilët e pasojnë dhe trasojnë sinqerisht rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, Allahu fuqiplot na udhëzon, na këshillon dhe na mëson me fjalën e tij në Kur'an, duke thënë: O ju besimtarë, friksojuni Allahut azza wa jalla, ashtu siç e meriton ai të friksoheni, dhe mos dilni nga kjo botë ose mos vdesni ndryshe vetëm se si besimtar. Të nderuar besimtar, Islami është i vetmi sistem i cili njerëzit i përmirëson, i cili njerëzit i ndron tërësisht. Është i vetmi sistem i cili ia jep njeriu të mundësinë dhe të gjitha shkaqet për të përmirësuar. Islami është feja vetme e cila nuk dështon mas një njeri të sinqertë. Është e vetmja fe e cila garanton kënaqësinë në këtë botë dhe në botën tjetër. Islami është feja jonë e cila edhe praktikisht e ka dëshmuar një gjë të tillë se është sistem botëror i cili i rregullon njerëzit dhe i përmirëson. Mirë, po jo vetëm kaq. Islami ty edhe mua edhe çdo njeriu në fytyrë të tokës tash ja jep mundësinë e përmirësimit. Allahu fuqiplot askënd në botë nuk e dënon, askënd në botë nuk e devijon. Përpaj Adam një herë mundësinë me u kthy në rrugë të Allahut. Këtë ja bën vetëm që t'i jep argument se ne nuk e dënojmë askënd derisa nuk ja qartësojmë dhe nuk ja japim faktet argumentet tona që në ditën e gjykimit të kemi arsye për ta dënuar. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Zoti fuqiplot është më shumë t'i dënon arsyen, edhe kërkon nuk e dënon pa arsye. E për ta vërtetuar pinje, se Islami ofron çdo njeriu garancion se nëse dënë më kry ka feja Zotit, nëse i pasan udhëzimet e fesë islame, a i ka garancion të përmjësimit dhe e ndërën totalisht 100% e këthen ka kajri dhe e largon prej shirët. Ne do të përmendim nga jeta praktike e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e shokëve të ti dhe disa gjeneratave të tjera pas tyre, të cilat dëshmojnë se Islami edhe i dha mundësi mbar njerëzimit për të afru ka vërteta, ja dha shansën. Gjithashtu, Islami, kur e pranuan njerëzit dhe i hapën krahët për të shku dhe për të hyrë në Islam, ata u përmirësuan tërësisht. Për tyre, shembulli është më i miri ai Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i Resulullahit alaihi salatu wasallam, të cilin kur e mohuan banorët e Mekës dhe nuk donin që ai të bënd të davet dhe dëshironin me gjdo mundësi dhe me ngulm që të alerganin nga qyteti kyre, nga vendintja profetit alaihi salatu wasalam, ata Resulullahi sallallahu alaihi wasalam, si gjdo besimtar që për të mbaj dinin e ti edhe duhet të emigroj nëse është në pyetje feja Allahut azza wa jall. Emigroj, por emigrimi ti nuk ishte për interesat e veta personale, ishte për të mirën e muslimanve dhe zgjodit Taifin, një qytet 120 km në jug lindje të Arabisë Saudite, sotshme, të gatishullit arabik. Një qytet malor në të cilin Resulullah sallallahu alaihi wasallam së bashku me shërbëtorin e tij dhe me shokun e tij Zeidin radhiyallahu anhu shkuan në këtë qytet. Kur shkuan atje, njerëzit e qytetit e pritën në të dyja anët, në të djathën e të majtë të rrugës. Mirpo, nuk e pritnin për ta falendëruar, nuk e pritnin për ta përshëndetur, ashtu siç pritet një udhëheqës shtetëror, mirëpo e pritnin me prapavijat e tyre të mallkuara dhe të dënuara nga Allahu xhalle xhelaluhu. Ata e pritnin për t'i bërë kurth Resulullahit alayhi salatu wassalam. Dhe çfarë bën kur pejgamberi alayhi salatu wassalam shkoi në mes të qytetit, kur u afrua te udhëheqësit e qytetit? Ata filluan që të bisedojnë me ta, duke i thënë se çka të ka bru, për çka ke ardhur? Resulullahi sallallahu alaihi wasallam ju tha, kam ardhur që t'ju thras në rrugë të Allahut, të hyni në dinin Islam, të dëshmoni se Allahu është Zoti vetëm që meriton adhurim, dhe unë jam profet apo i dërguar i tij. Filluan që të qeshin, nga se ishin njerëz ignorant, dhe çdo njeri që nuk ja din vlerën nisanit edhe nënçman ata, momentin që e kupton, atëherë fillon ta vlerësoj.
ata në vend që ta pranonin këtë fe, dhe ta respektonin njerën i cili dëshiron të ti nxirtën nga xhehenemi për në xhenet, ata pritën me gurë. Ata pritën me sjellje të këqija dhe çfarë ndodhi? Filluan që ta gjuanin Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, të dashurin Allahut fuqiplot, ata për të cilin Allahu xhalla xhelaluhu kish bërë çdo gjë, vetëm e vetëm që popullin përmes tij të udhëzonte dhe e kish bashkuar emrin e vet Allahu me emrin e tij dhe nuk hyn në Islam askush përderisa nuk dëshmon wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Atë njeri e pritën me gurë, filluan të gjuanin dhe Zejdi radiallahu anhu transmeton këtë rast tragik, i cili thotë se u mundosha të mbroj vetë vetën, edhe pejgamberin alejhi salatu vesselam, e Resulullahi alejhi salatu vesselam duke u largu në mes të turmës, në të djathën e të majtë të njerëzve, ai vrapante, largohi duke mbajtur kokën e ti të ndarshme, bjebi hua wa ummi alejhi salatu vesselam, flirofsha babën edhe nanën edhe vetë vetën të me për të alejhi salatu vesselam. E mbante kokën me duart e tija, edhe thot Zejdi, i rrit të gjaku qën nga koka e deri të këmbët. Pejgamberi alejhi salatu vesselam, në këto momente, në vend se ti mallkonte dhe ta lutte Allahun për shkëtrimin atij populli, lutje kjo e cila nuk do të kundërshtohet nga Zoti, nga se thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, Allahu asni pejgamberi kur nuk ja ka mohu dhe nuk ja ka kundërshtu lutjen, por ja ka pranu. Allahu pejgamberi në vend se ta lutte Allahun për mallkimin e tyre dhe për bllokimin, vallahi sikur ti shlut do t'i kish bllokua Allahun në vend ata njerëz. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ato momente, lutej për ta, jo kundër tyre. Në ato momente, më kritike, kur shpesh ne, në momente që jemi nervoz, edhe dikush na bën keq, nuk na shkon mendja që të lutemi mirë, ndoshta na bie në mend pastaj t'ia falim mas disa dite, kur na qetësohet gjaku, kur zbutemi pak edhe na ikin nervat. Resulullahi alaihi salatu wasallam, thot Zejdi mbante duart e tij mbi kokë, edhe në të njëjtën kohë duke vrapu dhe duke e shiju dhimbjen e gurve të tyre, thoshte, Allahumma gfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma gfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. O Allah, falja popullit tim këtë gjëna, nga se nuk janë të edit se qëka janë të bon, nuk janë të edit se ku janë të i gjujt me gur. Subhanallah, ky ishte njeri i mëshirës, njeri i rahmetit, i cili edhe kur gjuhej me gur, lutej për ta. Subhanallah, këtë nuk mund të bëj asni njeri në ftyrë të tokës, asni njeri, as praktikisht, as teorikisht nuk dhe ta pranante, veç a i cili dënë mja bo qefin vetës me thonë, edhe unë kisho me bose pejgamberi alayhi salatu wasalam, mirë po hejhate, hejhate, lima të fekërun, sa larg realitetit është ajo që na mundemi me imaginu edhe mja bo qefin vetës tonë. Në momentet që u larguan nga këtë qytet, doli në periferit të ti, ullë në një lis dhe i përgjakur me shokun e vetë, filloj të thoshte këtë dua. O Allah, ti e pa se qka bëri popullin me mua. O Zot, nëse ti e i knaqen me këtë rrugë, me këtë udhtim që e kam bërë, me këtë rast që ndodhi, unë nuk e kam gajle se popullin që kam kanë bërë. Hitë se kam dërë që me kanë qakë kokën edhe trupin me kanë gjakos. Vetëm ti o Allah e i knaqen në mu. Qëllimi jetës time, i frymarrjes time, i vdekjes time, i lëvizjeve time, i davetit tem është veç ti me qenë i knaqen. Si tjeti i knaqen, hiç nuk e kam gajle që kam kanë bërë mu. Veç ti mos u illa me mu, ja Rabbel Alemin. Atër Allahu Gjelle Gjelaluhu, për hatër të dashnis tim dhe i pejgamberit vetë, alehi salatu ve selam, qka bani? I dërgaj dy melek, e dërgaj Gjebrailin alehi selam, zbashku me një melaqe tjetër me melekun e maleve, i cili është përgjegjës për malet. Erdhën të pejgamberi alayhi salatu wa salam dhe pasi e përshëndetën me selam, i tha Gjibrili, ja Rasulallah, na pam edhe Allahu e pa se qka ndodhi me popullin tanë, edhe Allahu Gjelle Gjelaluhu na dërgaj neve dyve me këtë urdhën, bani selam dashni tanë, thuj veç jep urdhën se qka të dush kanë me bo që ta dy për ty. Meleku i maleve, kur e pa rastin, e kish ba planin, se kish frikë se pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk ka ndoj plan konkret, se qka me i ba këti popullit, meleku i kish ba planet, vetëm ti e purë dhe nja Resulallah. Ta qka?
Sa nëse dalun janë përgjes për male, edhe ai qytet ishte në mes dy kodrave, sa jep urdhër edhe unë do t'i bashkoj dy kodrat njëra mbi tjetrën, edhe do t'i fundosim, do t'i shafitim atë popull aty. Pra ishte në rozu me laqët ma shumë se Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, të cilit i dhim të akoma koka dhe i pikon të gjaku, por kjo ishte mëshirë për mbarë gjithsin, ishte ai që do të me jaudhon shansën krejt njerëzve, edhe pse kishin nga bu, do t'jo jap shansën, dhe të përmirsohen se Islami dëshiron që njerëzve t'u jap mundësi në përmirsimit. Pejgamberi aleyhis salatu vesselam nuk mundon ta zgjat të thoshte po, nga se Allahu e lejonte një gjë tillë përderisa ja kishte shumë melaçet. Mirë po, ky ishte pejgamberi mëshirës. U lut me këtë fjalë, tha jo, nuk du me i dënu, nga se mund të vjen dita që prej bijve të tyne dhe bijave të tyne të bimë sejdë, të bëhen musliman edhe t'i bimë sejdë Allahu të fuqiplot. A gaboj intuita parashikimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Nuk gaboj kur. Nuk gaboj, jo nipat edhe mesat të tyne. Po subhanallah, mas disa viteve, që ta njerët që këshin gjyët me gurë që ta u bënë musliman? Jo nipat dhe mesat. Ata vetë u bënë musliman, ja u dhapë mundësin pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. U bënë musliman edhe ashtë të fuqeshëm. Sa kur mazdekës pejgamberit gardishu dhe Arab, kur dezertuan nga Islami, përveç Mekës, Medinës edhe Taifit, burrat më të fort që ndihmuan Islamin edhe këtu njerëzën fe, ishin burrat e Taifit, nga se ishin rritë në përmale edhe ishin njerëz të trajnuar për luft. Pra u bënë shkaktar që ta njerëz që për zdyti Islami më u përhapë në botë edhe njëherë. Ta analizojmë, që do të kish fitu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ti kish mbyt? Që kish bë fitu? A do t'ju kishin mshel vartë në moment? A do t'ju kishin nalë dhimët në moment? Jo. Atër, nuk kish përfitu kur gja, pëse mës t'ja jep mundësin? E shto pra Islami ja jep mundësin gjë kuj. Në momentin që ta këtë fjallë pejgamberi, tha të shiraj që t'i leni, mos Allahu pejtu në nëzërë e vlatë musliman, me laqë e amaleve, tha, hak, vërtet, Allahu ty t'ka quajt rahmeten lil alamin, mëshirë për në barë njerëzimin. Allahu të dhe Kuran, wa ma arsëllnake, illa rahmeten lil alamin, nuk t'kemi ndërgu ty, vetë se rahmet për në barë gjithësin. Në barë gjithësin, që ka në kuptan? I ulemat kanë thonë në barë gjithësin, dhe të të rahmet për insant, për kafshet, për shpenzet, për pëmët, për bimet, për çdo gjë që shohim, që shohim, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është mëshirë për ta. Do të thotë, me këtë shembull deshën të tregojmë se Islami ja jep mundësinë çdo kujt të udhëzimit. Edhe nëse njeriu është i sinqert me shku ka Islami, Islami vjen kaj. Thotë Allahu xhalla xhelalu, nëse robi më afrohet mua duke ec, unë i afrohem duke vrapu. Kjo nuk kupton? Është për qëllim se Allahu xhalla xhelalu ja çel udhë afrimit, udhë Islamit, udhë e përmirësimit. Nëse njeri o thotë në vjen duke vrapu, unë i vje dhe ma shpet ati. Nësa i ma fro, dal nga dal, unë e ma shpet i vje ati. Deri kur, deri sa thotë të ashtin në Islam me tamam. Andaj, kur të hynë në fej, hynë tamam. Omiri, radiallahu anhu, ishte njeri më i pazemër para Islamit. Një dit, masu bo musliman. Peshojnë dhe shokë që atjenë, janë isi me qarë, subhanallah. Po janë isi dhe me qeshë, me njëherë. I thalë, Omer, a ka mundësi me nga të regu pëse po qarë dhe pëse po qeshë? Tha, po ju të regaj. Se përket të qeshë në steme, po e të regaj këtë pare, tha, po në kujtojtë qëfar njerëzim i konë gjahiljetë. E nëreqmi zotin tonë pi hurmave, urma t'i pojshme si brumë, e nërëshme një zëmë si pas qefit tonë, e dhe thotë e mjëshme nëmërë, edhe i pojshme i badet. Në kësham kërën toshme, e mjëshme e hashme. Thotë të fa njerës mi kona, zotin e këna hangër, subhanallah. Thotë të fa shonë gjahiljeti. E mjërë, pëse qajte? E, thamë pëse qajte, kërë thamë pak i margatë. Qëka? Thë kërë kam qenë gjahiljet, ka pas lejnë i qikë. Edhe thëtë, kër i boni 4-5 vjetë që ka fillu me ditë edhe me folë, ata kishin zanat me imbyt qikët.
Allah na rrugë të rrugë. Edhe pse ka për neve që përmbysim qika në forma tjera, me droga, me alkohola, me rrugë të këqia. Në fakt, ajo është në bytje, se nëse i vdes shpirt i njerit trupi këtë, shpirt nëse s'ka shpirt, islami e shpirt, jetë, knaci. Thët, e mora vajzën teme me një lëpat dhe dola me shëtit. E qita me shëtit, në fakt, thët shkova me aqel vorën, la ilaha illallah. Thët duke aqel vorën, ajo lasë të mbi varë, s'kej, lasë të me dhejë. Thët, ja hapa vorën, dhejre sa ma murmanja sa është barë. Por duke punu, thot mrena në varë, mu mbush me pluhën mjekra. Kur dola i lodhër ula, që të pushaj, thot, vajza mu afrua dhe më tha babë, në lu të afshim mjekra, pluhën e ta heke. Para me ndojeni se cilën fëmine vetë, a kish me mujtë, subhanallah, a ka po zemër kë njeri, a kish me mujtë dikush e vladit vetë mja bakta, subhanallah, vallaj jo, billahi jo, edhe fëmiju të kush mani mjët mas shumë të që e mbron, baba dhe nona vetë, nëse në rrug friksohet nga diqka ose e rrej, dikush e vjen të baba të nona i kalzan, se ka besim të ta, të të mirin momentin që po ma pastran të mjekrën, thët, im shumë bashkërnë edhe gjujtë e mbarë. Edhe fillohë me të shpejt me qitë dhejë, për zgjallë, që ta mbësë. Hiqë pazama, thët, ajo bërtiste dhe thoshte, o, babë, që ka jetë u banë. Dere sa thot, e ndalin të qarat, dere sa ndeqë, la ilaha illallah. Që kjo mere boni që të para islamit, po islami e ndraj këtë njeri, e përmisoj komplet këtë njeri. Kur u bon kretari muslimanve, mas 23 vjetë e mas e kesh pranua, po 25 islamin, një dit po e shojnë musliman që po qarë. I thënë, qka kje që po qarë, mas ju bon kretari muslimanve, qka ki, Omeri nuk e mundan të kur gjanë, ish kretari superfuqis matë fort në botë, i shtetit matë madhë, ish të mbretit dunjas, pe kuj nuk kish qka mutut? Tha nuk po qaj për asë gjanë, tha po po qaj për përgjëtsin që e kom marë mbi vete si kretar, po kom frikë muslimat a janë të qetë, a janë të knaqër edhe të sigurt në shtetin tim, edhe pe kom grajlin kufe, një rak atje 2800 km largë, mos ndështë të ndonje deve, pa e thënë kamën në rrugët, të cilat nuk jenë të nëreqme si duhet, edhe ditën e kiametit kam ardhë para Allahot me i thënë o zëtë, dënaj Omerin, se si kryetari muslimanve nuk kanë mi kjurë rrugët e Irakut, që jenë ba me gropa, edhe mu më katu i kama, po e kam gajle qatë deve qatë jenë, la ilaha illallah. Në raj që kë njeri që se kish gajle vajzën e vetë, po e ka gajle 2800 km, devet e muslimanve, mos për i thejnë kam të dyni, jo mos për ngordin. Kështu islami përmirëson njerëzve vllazni, ja jep mundësinë veç kush ta me njën islam, ama me njën për një men. Se Allahu po thonë në Kur'an, ja ju helledhina amelu të khulu fi silmi kafe, wala të të biru në khutuat i shejtëvan. O ju musliman, hynin e islam taman, komplet, e mos i pasani hapat e shejtanit. E vllazni, është edhe një rast i vogël, ka qenë mi cu, hajdut, hajnë që i ka vjedh njerëzit në rrugë trektartë, Fudejli ibn Iyad ka pasame. Ky vjedhke, me shpatë. Një dit, i deshtoj një hajni e vetja, edhe ullë në një hijet një palmës. Kur përshem, një shqipon për vjen edhe për nalët në të strofë këllën e vetë, edhe, thëtë hypit që ka ka. U shimë bintë të shqiponja. Kur që të shem, në strofë këllë shem një gjarë për të madhë, qarë. Dverbër, që Shqiponia i binte ushqim edhe jepte me hangër. Ky thabet me vetit, tha la ilaha illallah, ish musliman po më katar. Tha unë, tha e lypi riskin të me haram, e ky gjarë për tha është qarë, tha Allahu ja ka që prej armikut vetë riskun, se zemën i gjarë me Shqiponin e në armeq. Tha Allahu ja ka që riskun ky në strofë ku dhe rindë Shqiponin e Zotit, unë tha pse e lypi me haram. Tha nuk banë unë ma me lypi edhe u pendu të Allahu dhe shkën gjami, edhe, u bot qësi adhuruesi i madhë sa u qyjt Abidul Haramin, adhuruesi i dy gjamiave të shajta, një vjet bojke i badet Medine e një vjet Meke, pasaj pët Medine, pasaj Meke të dirin vdekje, pra u përmirsu krejtësisht, e për të përmirsu edhe na, ka shumë shkache, prej tyre duhet t'i kesh parasysh këto. E para, nëse ke qenë gabimtar, edhe në rrugë t'keqe, mas pari kuptoje gabimin edhe t'keqen, pastaj kjo të shtyt ka pendimi, përmirësimi. Nëse
se ke marr vesh që je smut, ti kimi vazhdu smut, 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 deri të vdesesh. Ama kur e marr vesh që je smut, shkon te mjeku. Domethan fillimi i shërimit është me kuptu se je smut. Me marr vesh që ki diçka për me shkute, se nëse se kupton që je smut, ti nuk shkon te mjeku. Edhe nëse nuk e kupton se je mëkatar, ti nuk kimi shku ka vendimi. Pra me kuptu gabimin tan. Mundan me analizu vetëm. Tjetra, kur ta kupton që ki gabime, më u pendu sinqerisht pa Allah në gjele gjelar, me gjithë zemra. Me gjithë zemrën më u pendu. E treta, masi të pendu është me vazhdu në pendim. Me vazhdu. Jo më kryo apet më katët e para, se popullet të të kolaja më bëhoq për zara me majt për gjallëkën. Kolaja më pendu për zara me majt pendime. Nëse vendosë mësë me pi alkohol, se shambu për marë. Pendu është nga jo që ka ti po ma herët, nga piri alkoholit, tash je pendu, ama vazhdan atë pendim deri në vdekje. Mos u kthe prapë ku je kanë, nga të gabime. Hynë fetë tërësisht. Kur thamë fetë tërësisht, jo musliman vesin gjami, musliman punë, musliman rrugë, musliman me familje, musliman me shokë, musliman qdo punë. Hynë fetë të manë, që shkani shokë të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, edhe kanë qenë Allah me të këqisëna. As njëri nuk ka lepi babës edhe nanës musliman. Kanë lepi. Në ignorancë, në gjahiljet, edhe jënë bërë muslimat mirë. Nësë ata që kanë përmirësu, pëse nësë përmirësu me vallaj edhe në mujnë më përmirësu. Vetë sinceritetit duhet me qenë, taman. E para fundit, mësa për finë tame. Se gjdo sen ka nevoj për më forcu. Gjdo sen liqtohet nëse s'ka me qka më mush. Gjdo sen punën duke hargju diqka. S'ka asë një makineri që punën vetë vetiju pa hargjit diqka. Edhe neve, si musliman, duke boj badetin, hargjojmë. Hargjojmë energjit të imanit, andaj e jo duhet me u akumulu. Akumulimi më i fuqishëm vllazni është me marrë dituri, me marrë ilëm. Dituria rrjet për mes internetit, sot, alhamdulillah, për mes ligjeratave, për mes librave, për mes ledzimit, ku e diqka, ti me marrë dituri, mos me meti një randë. Edhe kishëm ju këshilu, që 10 vjetë nëse falesh edhe zdin me lezu Koran, original gjuhën e zbritur nga Allahum, mos e ban këta no. Nisja me mësu Kur'an me lezu. Me lezu fillim ish Kur'an. Nuk është zarë, 28 shkronja, mund të mësojsh për 3-4 muaj. Edhe u garantoj se gjdo kush mund me mësu të mosheve t'juja sa për jo shakto. Kush është nërë gjallë djetë mund me mësu pa problem. Edhe fundit, largoj u shështë një skeqe. Largoj u shështë një skeqe. Se e keqe të mërë me vete. Për jam beri thot, një jo në fejnë ati që e da. Nëse ka një shok që e da. Keq, ka me shku ka e. Nëse shkon me shokë mirë, ka me shku kaj. E, argument për të që përmena më smenet, mu lërgush është një skeq, është rastja ti njëri që i ka mytë 99 vetë. Në është ta keni ndëgju këtë hadith? Një njëri ka mytë 99 vetë dhe është pëndu, para Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Mas Isa sallallahu alaihi wasallam. Kanë qenë një dy djetarë, kanë një për ta. Ka shku të njëni, ka thonë, jam pëndu me u pëndu, a ka pëndim për mu? A i djetari, u ka njëri që s'ka dit me u dhëzu, ka u dha drejt. Ka thonë, nuk ka pëndim për ty, ma thëmën vetë më mytë, krej dyrë të duaj e më shërë. Thotë po, thotë ani pra, fikë se fikë edhe ty pëtë mytë i prej natit edhe ka mytë edhe ataj, ka bo një që. I ka thonë se është edhe një hoqë tjetër mani, ka shku taj, subhanallah, njëri mirë dhe me të tregu, me të dhëzu. Thotë, o hoqë, i ku mytë 100 veta, a ka pëndim për mu? Thotë aj, subhanallah, po a ka kush që ta më shërë ty derën e pëndimit? A ko kush që ti mshelë dyrë të Zotin ty, kur Allah i ka qelë, unë sënë ti mshelë, s'muj me ti mshelë, dhe me dashtë, se s'kam qelë sa. Atëherë i thotë, qka? Thotë, pëndahu, me një kushtë. Mësë rinë qytetin tanë se, ti në është të spodush me mytë njështë, po të shtinë si a i hoqëa që të shtinit, nërvëzoj, edhe ti e mytë. E mësë rinë të ata njështë që i shka të filan katumni, tjetër. Sa tjetë thotë, edhe njësë taj me shku udhës, duke e cërrugës, i vjen vdekja. Edhe vdes, pa shku ka ta atje. Vinë me lachët, ata të gjehnemit edhe ata të gjenetit, shpirtin me marë. Edhe fillin me u gringë, jo në gjehnem, jo në gjenet. Në gjenem se s'ka bon të mirë. Në gjenet se të të pëndu edhe njësë me shku ka e mira. Atër Allah për Gjelle Gjelalu transmitohet në hadithin e sakt, të imam muslimi, që është i shënuar në libërën e imam sahihun e muslimit, thot, e qaj një melaqe në formën e njerit. Edhe tha qa bo, së të regun rasin, thot, unë për ju gjukaj. Qfar të bani? Thot, matën i tokën. Nëse është ma ofër qytetit keq, që anë e për gjehnem. Nëse është ma ofër qytetit mirë, që anë e për gjehnem. Allahu Gjellegjallahu e dike se toka ka është mangat,
Edhe i tha tokës, ka qyteti mirë, afrahu, edhe jo afru për një plan. Një plan mangat, kure matën me lekt, një plan 23 centin ra mangat qytetit mirë. Edhe i tha me laqeve, që ajmë një për gjenet. Edhe kështu shpëtoj këj, për çka, a ish njeri mirë? Së isha, leo, veç ish pëndu, kur që s'kish ba mirë? Veç një plan mi afru njerëzve të mirë, Allahu Gjellë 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 Gjellë. E nëse ti edhe në rrimë me njerëz mirë, atëherë do të fitoj ma shumë, po nëse bani vetë njerëz mirë, do të fitoj me dhe ma shumë. Lusë Allahun fëqipjot të në auzen rrugën e drejt, të në bëj muslimat mirë, elhamdulillah Allahu ja ka dhanë shansën e përmisimit, shansën e udhëzimit, juve, mua, të gjithë muslimanve, andaj inshallah forcohemi në dinin e Zotit Xhelel Xhelaluhu, i kuptojmë gabimet tona, kërkojmë falje për ta, lusë Allahun azhjel të në i falë mëkatet tona, në auzen rrugën e drejt, të në këtë pranu muajnë e shenjtë Ramazanit, gjithashtu të në knashtë në këtë festë të Bajramit dhe të pasejmë Ramazanin dhe me 6 ditë të muajt Shevval, 6 ditë agjërisht të muajt Shevval, dhe Allahun Xhelel Xhelaluhu në i pranof të gjitha adhurimet dhe në mundësat që t'i arrijmë edhe Ramazanet tjera me nënshtrim ndaj Allahut, me knasit Allahun Xhelel Xhelaluhu dhe me falje të mëkateve tona, e kulu kauli hadha.